Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës tonë Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, dojmë bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim, ja cilat ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Qeveria holandeze ka konfirmuar se gjykata speciale do themelohet në Hag. Ky shtet është pajtuar që specialet zhvendoset në territorin e tyre. Aktualisht negociatat ndërmjet Kosovës dhe Holandës vazhdojnë në mëtutje. Në 17 vjetorin e masakrës e forcave serbe ndaj civilëve shqiptar, Reçaku nderoi me shtatore ish ambasadorin e OSBE-s në Kosovë, William Walker, kur themeli u vendos nga presidenti Yahyaga. Ka të ndërheqi nga posti i tij kryetari i bordit të gjykatës së tenderëve, Hysni Hoxha, si arsyetim është dhënë drejtuesve të shtetit. Ai ka përmendur lodhjen dhe gjendjen shëndetësore. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisim me lajmin se qeveria e Hollandës e ka konfirmuar se në Hag do të ngritet gjykata për gjykimin e krimeve të luftës të kryera në Kosovë gjatë periudhës kohore 1999-2000. Kjo gjykatë zyrtarisht do të quhet institucioni special juridik i rilokuar i Kosovës dhe do të jetë financuar nga Bashkimi Evropian. Gjykata që Selimi do ta ketë në Hag është gjykata speciale e cila do të trajtojë krimet e supozuara të luftës kryera në Kosovë nga ushtria qëllimtare gjatë konfliktit të fundit të armatosur. Konfirmimi i këtij lajmi nga ana e qeverisë së Hollandës dëshmon që ky shtet është pajtuar për themelimin e kësaj gjykate në territorin e saj. Në anën tjetër, para disa ditësh, qeveria e Kosovës ka formuar një ekip i cili po negocion me Hollandën për arritjen e një marrëveshje për ekstradimin e të akuzuarve potencial nga ana e kësaj gjykate. Vitin e kaluar, Kuvendi i Kosovës i kishte aprovuar amandamentet kushtetuese që i hapën rrugë themelimit të gjykatës speciale. Ishte raporti ish senatorit zvicran Dick Marty që i akuzonte ish udhëheqësit e lartë UÇK-s për krime lufte, i cili hapi rrugë formimit të kësaj gjykate speciale. Konfirmimi i rilokimit të specialës në Hag të Hollandës vjen në ditën kur në Kosovë shënon 17 vjetori i masakrës së Reçakut, zhvillimit, vrasjes së 48 civilëve shqiptar të Kosovës që ktheu vëmendjen e opinionit publik botror në atë se çfarë ndodhte në vitin 1999 në Kosovë. Në 17 vjetorin e masakrës së forcave serbe ndaj civilëve shqiptar, Reçaku nderoi me një shtatore të veçantë ish ambasadorin e OSBE-s në Kosovë, William Walker. Atje ishin prezent edhe figurat më të larta institucionale por politike të Kosovës. Le të shkojmë me kronikën nga Bresha Shpati, të shohim se çfarë ngjau atje sot. Mëngjesi gdhiu Reçakun më të reshur Rashiu. Të premte në këtë fshat në afërsi të Shtimes po përkujtoi 17 vjetori i masakrës që ktheu vëmendjen botrore tek lufta e Kosovës. Qindra e mijëra qytetar nga mbar Kosova erdhen për të nderuar 48 viktimat e masakrës ndaj civilëve që tmerroi botën me 1999. Jo servis në Kosovë. Edhe këtë përvjetor Reçakun e vizituan lider institucional dhe zyrtar politik. Nuk mungoi edhe i shefi i misionit vëzhgues të OSBE-s William Walker. Si çdo herë ai u prit ngrohtë nga shumë kosovarë të cilët vazhdojnë të admirojnë kontributin e tij dhënë për Kosovën gjatë vitit 1999. Por këtu nuk u pa dhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa e zëvendësi i tij Hashim Thaçi. Pas homazheve te kompleksi memorial në fshatin e komunës së Shtimes, afërti u vugur themeli për vendosjen e shtatores për Walkerin, amerikanin i cili atë botë ishte lajmtari kryesor i kësaj tragjedie. Kjo e ka befasuar më të madhe ish kryekomisionerin e OSBE-s i cili kësaj radhe në Reçak erdhi bashkë me familjen në ngushtë. I was just informed about this. Pastaj mora vesh. I'm still trying to absorb that. Allora nuk e kom pranuar 100% në fakt. I can't imagine anyone would want to build a statue of this guy. Hiç po ma merr mendja për pse dikush më uçu me bo një statore të dikujt që duket kështu siç duk na on. Derisa homazhet vazhdonin tek varrezat e të rënëve, zyrtar institucional u drejtuan ka shtëpia e sapo ndërtuar e kulturës. Sefte në këtë foltore ja bëri edhe e para e shtetit Atifete Yahyaga. Ajo tha se ngjarja e hidhur e Reçakut tregon fundin e dhunës në luftën e Kosovës. Reçaku shënoi kthesën e madhe historike për Kosovën, duke forcuar bindjen e bashkësisë ndërkombëtare, se ndërhyrja për të shpëtuar një popull nga gjenocidi ishte e paevitueshme.
Edhe Kadri Veseli, i cili ishte pjesë e ceremonisë, kujtoi viktimat e Reçakut. 15 janari i botës që beson tek paqja dhe liria. 17 vite më parë, Kosova po kalonte njërin nga dimrat më të rëndë në historinë e vet. Në masakrin e Reçakut u patën masakruar 48 persona, përfshirë këto fëmijë, gra e pleq. Do të vjojmë tutje me informacione të tjera. Kryetari i organit shqyrtues të prokurimit publik Hysni Hoxha dje ka dhënë dorëheqje të parevokueshme nga detyra e tij. Ai dorëheqjen ja ka paraqitur kryetarit të kuvendit të Kosovës Kadri Veselit, kryeministrit Mustafa dhe zëvendësit e tij Hashim Thaqit. Në dokumentin e dorëheqjes që ka siguruar mediat kosovare, Hoxha ka thënë se dorëheqjen e tij e jep për shkak të gjendjes shëndetësore. Njoftoi organet e lartë përmendura se për shkak të vëllimit të madh të punëve që janë shtuar për gjatë vitit 2015, të cilat po vazhdojnë me të njëjtin intensitet edhe në vitin 2016, në mbështetje edhe të faktit tjetër se organi shqyrtues i prokurimit ka më shumë se një vit që punoj me 3 antarë të OSHP-s, gjë që shëndeti im nuk mund t'i përballojë edhe më tutje këtyre mbi ngarkesa dhe përgjegjësia për të mbetur edhe më tutje në këtë detyrë të rëndë, po aq edhe të ndihshme, thuhet në njoftimin e Hoxhës drejtuar 3 krerëve më të lartë shtetëror. Të rikujtojmë se OSHP-ja ka qenë një nga vërejtjet kryesore të Bashkimit Evropian kur është pyetur ose kur ka qenë çështje liberalizimi i vizave për Kosovën. Ekzekutivi kosovar ka marrë edhe 2 vendime tjera të rëndësishme. Njëra është miratimi i operatorit serb të telefonisë mobile, që derivon nga marrëveshja e Brukselit, nga dialogu i Brukselit me Serbinë, dhe tjetra është rrogat e gjyqtarëve që merret me krime të rënda. Abdul Pazidi ka qëndruar atje, ai na sjell detajet. Nga muaji prill, në Kosovë pritet të fillojë së operuari operatori i tretë i telefonisë mobile. Bëhet fjalë për fillimin e operimit të MTS, që pronore 100% i saj është Telekom Serbia. Fillimi i operimit të kësaj kompanie në Kosovë të premten mori edhe bekimin e ekzekutivit. Me lejoni që të paraqes para jush për aprovim vendimin me cilin udhëzohet Autoriteti Regulativ i Komunikimeve Elektronike dhe Postare që të lëshoj autorizimin e përkohshëm dhe të kufizuar për ndërmarrjen e re MTS-DO, i cili është në mbështetje të nenit 92 paragrafi 4 dhe nenit 93 paragrafi 4 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Ky autorizim i përkohshëm dhe i kufizuar hyn në fuqi në ditën e njëjtë kur Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikimeve i alokon Kosovës kodin telefonik shtetëror +33, për cilin, siç e dini, deri më tash pra ka aplikuar Austria. Në mbledhjen e kabinetit qeveritar u diskutuan edhe një varg çështjesh tjera. Ndër të tjerash, ekzekutivi mori edhe një vendim për gjyqtarët e guximshëm. Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka bërë kërkesë për nxjerrjen e një vendimi të ri në qeveri, që të gjithë gjyqtarëve të krimeve të rënda në Kosovë të ndahet shtesa për 300 euro në formë lineare si mekanizëm shtesë në luftën kundër krimit organizuar, korrupsionit dhe terrorizmit. Kërkesa përmjet e shtesës është në shumë prej 279.720 euro për 74 gjyqtarë në departamentet e krimeve të rënda në përgjitha gjykatat e Kosovës. Në këtë mbledhje, drejtuesit e qeverisë bën me dije se kanë në plan aprovimin e 87 projekt ligjeve për vitin 2016, që më pas do t'i dërgohen kuvendit. Sipas zëvendës kryeministrit Kujtim Shala, ende të gjitha projekt ligjet nuk janë hartuar, andaj edhe nuk dihet kostoja financiare e tyre. Të vjojmë tutje me informacionet të tjera. Ambasadori i Kosovës në Britaninë e Madhe, Lirim Grajçevsi, përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, fillimisht ka bërë ditur lajmin se princi Charles i Mbretërisë Bashkuar do të vizojë Kosovën në mars të këtij viti. Është vizita e tij e parë në Kosovën e pavarur, siç ka shkruar ai, princi i Walesit, gjatë turneut të tij në Ballkanin Perëndimor, që do ta realizojë së bashku me dukeshën e Cornwallit. Kamilla do të vizitojë edhe Kroacinë, Malin e Zi dhe Serbinë, gjë që është konfirmuar edhe nga zyrtarët e qeverisë britanike. Ndryshe, princi i Walesit e ka vizituar Kosovën edhe në shtator të vitit 1999. Do t'i kthehemi për pak çast të situatës politike në vend. Presidenti i vendit Atifet Jahjaga ka bërë thirrje edhe një herë liderëve të subjekteve politike në Kosovë që t'i lënë anash dallimet politike që kanë në mesvete dhe të ulën e të zgjidhin ato nëpërmjet bisedimeve. Sipas saj, dialogu është themeli i zgjidhjes së situatës fundit politike të krijuar në Kosovë.
Presidenti ka shtuar se me gjendjen në të cilën ndodhet Kosova ka mbetur në gjysmë të udhës të saj për integrim në organizmat ndërkombëtar. E parashtetit këto komente i bërin në Akademinë Përkujtimore kushtuar viktima të masakrës së Reçakut. Me që rast tha se çdo përvjetore rikthen dhimbjen e banorëve të këtij fshati. E gjykata e apelit e Kosovës ka vendosur që deputetëve të akuzuar të opozitës Albin Kurtit dhe Albolena Haxhiut të ndërpritet masa arresti shtëpiak dhe të lirohen ata për të mbrojtur në liri, kësaj kolegji penal prej 3 gjyqtarësh i kësaj gjykate ka aprovuar si të bazuar ankesat e avokatëve mbrojtës të personave në fjalë kundër 2 aktvendime të gjykatës themelore në Prishtinë që u dhanë më 28 dhjetor viti 2015 dhe me 6 janar të këtij viti. Kurti dhe Haxhiu u arrestuan pasi hodhën gaz lotësielës në sallën e Kuvendit të Kosovës me qëllim pengimin e zhvillimit të seancës parlamentare. E kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës është mbledhur sot për të tretën ditë me radhë në Selin e këtij subjekti politik. Pas përfundimit të kësaj mbledhje ka qenë Hashim Thaçi, kryetari i PDK-s, njerësh edhe zëvendës kryeministër i Kosovës, i cili në një deklarim për media theksoi se në mbledhje nuk u diskutua për zgjedhjen e tij si president i Kosovës e as kandidimit të Kadri Veselit si kryetar i kësaj partie. Sipas Thaçit, kjo mbledhje ishte e rregullt dhe vazhdimi i mbledhjeve të ditëve të fundit, se ajo është në kuadër të domosdoshmërisë për një dialog ndërinstitucional, por edhe ndërpartijak në të njëjtën kohë për vazhdimin e agjendës shtetërore në Kuvend, por edhe qeverinë e Kosovës. Pos kësaj, Hashim Thaçi deklaroi se është biseduar për hapat e më të tjeshëm të mobilizimit të PDK-s. Në vazhdim do të ndjekim deklaratën e liderit të Partisë Demokratike të Kosovës më njëherë pas përfundimit të kësaj mbledhje. Diskutuam për hapat me të tjeshëm të Partisë Demokratike të Kosovës, për zhvillimet e reja politike, për mobilizimin e strukturave tona në mënyrë që të kemi një dinamizëm të ri të Partisë Demokratike në skenën e re politike kosovare, në këto përkushtimet e reja, dhe është një zotemi të gjithëve që të punohet edhe më tepër për normalitetin e gjendjes, për rritjen e përgjegjësive institucionale, implementimin e gjitha reformave demokratike në kuadër të qeverisjes së vendit, gjithashtu thellimin e partneritetit me partnerët e koalicionit dhe natyrisht të punohet edhe më tepër në organizimin edhe të rinisë demokratike, të gruas demokratike dhe konstatoj gjithashtu se është një elan i ri i punës, është një mobilizim i fuqishëm i Partisë Demokratike të Kosovës për të informuar qytetarët për gjitha zhvillimet, por edhe për ndërmarrë hapat e tjerë të reformës së Partisë Demokratike të Kosovës, gjithashtu edhe gjithë institucioneve të vendit. Por pse janë shpeshtuar mbledhjet e Partisë Demokratike të Kosovës dhe pse subjekti aktualisht më i madh politik në vend nuk ka dalë me nominimin zyrtar për zotin Thaçi që të bëhet president i ardhshëm? Çfarë po ndodh në Partinë Demokratike të Kosovës, cilat janë vendimet e reja? A mund të ketë datë se kur zoti Thaçi do të shkojë në Kuvendin e Kosovës për të votuar nga deputetët e Kuvendit të Kosovës? A mund të ndodhë një gjë e tillë shumë shpejt? Do e marrim vesh sot? Nëse do e marrim vesh, patjetër nëse do na thotë zoti Petrit Selimi, zëvendës ministër i jashtëm nga Partia Demokratike e Kosovës, i cili është i ftuar i sotëm i parë në Info Magazin. Zoti Selimi, mirë se erdhët në studio. Mirë se gjitha kushtëm, faleminderit për ftesë. Po besoj në opinionin publik gjithandej është si lajm i parë çështja e gjykatës speciale dhe konfirmimi i Hagës zyrtare, i Hollandës, se do të marrin përgjegjësi në fakt për rilokimin e gjykatës speciale. Atje është komunikimi i parë i drejt për drejt i qeverisë hollandeze. Çfarë do të thotë kjo, zoti Selimi, para se të shkojmë të flasim për zotin Thaçin? Po kjo është një lajm që de facto nuk është lajm, sepse është konfirmim i asaj që gjithkush e ka ditë, po nuk ka dashur të paragjykojë vendimin e Hollandës. Tash një kohë BE-ja, Kosova, qeveria holandeze kanë diskutuar se si ligji i Kosovës dhe një institucion kosovar gjyqësor të rialokohet në një qytet tjetër, një shtet tjetër. Tash për herë të parë, sot Holanda konfirmoi se do të jetë baza ku do të rivendoset një institucion gjyqësor special kosovar, që do të punon me ligjet e Kosovës, konform ligjit po ashtu të sapo aprovuar për gjykatën speciale. A është ky emërtimi institucioni special juridik i rilokuar i Kosovës, kështu të paktën në përkthim ka është një emërtim i ri ky për gjykatën speciale? Emërtimi teknik, domethënë institucioni gjyqësor i rilokuar special. Nuk është emër i ri, ka disa emërtime tjera që përdoren dhomat e posaçme speciale, po pastaj ka mbetur
tjetër shkurtimisht e gazetar gjykata speciale, dhe pse nuk është gjykatë speciale, janë gjykatët e rëndomte që kanë dhomat posaçme. Kështu që si lajm vetëm është konfirmim i asaj që ju si gazetar e keni ditë edhe mediat e kanë ditë, po është konfirmim nga Holanda që A do të jetë baza në Hag, B që BE-ja do ta financon gjykatën, edhe C që do të mirret me krimet që i ka përfshi prokurori special Williams mbas të raportet e Dick Martit. Mirë, kur i kthehemi për ta përmbyllur këtë temë dhe për dalë për të kaluar për tema tjera aktuale, në fakt këtu konfirmua se ekziston një lloj, po them, komunikimi ndërmjet dy qeverive, të Kosovës dhe të Hollandës, një lloj negocimi. Pra ende nuk është finalizuar forma se si do funksionojë kjo. Tash një kohë shumë javë ju thatë edhe vetë në paraqitje që qeveria e Kosovës ka krijuar një grup punues juridik, janë ekspert ligjor, të cilët negociojnë me Holandën për marrëveshjen bilaterale, e cila lejon që ligji i Kosovës të aplikohet në territorin e Holandës, edhe këto janë marrëveshje teknike të cilat kalojnë në disa faza, nuk janë pjesë se jam jurist, po mendoni se do finalizohet këtë vit funksionalizimi i gjykatës speciale edhe me Hagën? Sipas mediave që kishin paraqitur për paraqitjen e qeverisë holandeze, ata presin që këtë vit të fillon operacionalizimi i dhomave të posaçme të gjykatës speciale. Mirë. Zoti Selimi, nuk do flasim më tutje për këtë temë, po besoj që personat më kompetent të qeverisë, natyrisht ata që merren drejt për drejt do jenë në vazhdimsi në studion tonë në ditët në vijim për ta qartësuar se si do funksionojë gjykata speciale qoftë në Hollandë ose qoftë këtu në Kosovë, në Prishtinë ose Gjetiu. Do flasim për temën kryesore të javës, që është nëse zoti Thaçi do të bëhet president i Kosovës ose jo. Janë shpeshtuar takimet e Partisë Demokratike të Kosovës, takimet të kryesisë që po zhvillohen për 3 ditë. Rresht dhe duket se nuk ka një komunikim të drejtë për drejtë paktën, po e quaj kështu, një nominim zyrtar për zotin Thaçi president. Pse nuk po ndodh një gjë e tillë? Nominimi zyrtar bën marrëveshje midis LDK-s dhe PDK-s ku shkruan zezë në bardhë që kandidati për president është Hashim Thaçi, dhe realisht takimet e kryesisë së PDK-s po nuk janë për zgjedhjen e presidentit, po janë për fazat ardhshme zhvillimore të Partisë Demokratike të Kosovës, se si një vend i parë që u shënu tash 6 zgjedhje radhazi të ruhet, të fuqizohet, dhe realisht janë shumë biseda optimiste, progresive, biseda të cilat janë të fokusuar në të ardhmen e Partisë Demokratike të Kosovës, në ruajtjen e pozitës numër 1 që ka në shtet, në forcimin edhe më të tjeshëm të dialogut edhe bashkëpunimit strategjik që ka me partnerët në koalicion, edhe në hapat e më të tjeshëm që presin këtë shoqëni, këtë shtet. Mirë, zoti Thaçi përmendi më shumë tema që e kanë mundur të diskutohet, ashtu siç po konfirmoni edhe ju sot në këtë intervistë, zoti Selimi, pra ekziston dilema. Jo, mund ta konfirmoj kështu me plot gojë edhe pa pikë dyshimi që dilem nuk ka për presidencë. Domethënë çfarë s'ka më dilem për presidencë, na kemi ndonë fazën e ardhshme për bisedu për çka po mas presidencës. Presidenti i Republikës Kosovës do të zgjedhet gjatë muajit shkurt, në fund të shkurtit, ka pas disa data 11 shkurt, 17 shkurt, unë besoj që ndoshta më korrekte do të jetë evaluimi është që ka fundi i muajit shkurt, edhe aty do të jetë periudha kur Republika e Kosovës do ta fiton presidentin e ri, zoti Hashim Thaçi, një person më të votuar në Republikën e Kosovës, me një rrjet jashtëzakonshëm me ndërkombëtar, edhe që i bën derë vendit të luajë rolin e presidentit. Pra në fund muajit shkurt, zoti Thaçi do kandidohet zyrtarisht në kuvendin e Kosovës. Janë tash procedura të cilat do të jenë përpikt, sepse keni pa edhe vetë që gjykata kushtetuese 2 herë radhazi ka jap do instruksione dhe do korniza se si bëhet ky votim dhe si zhvillohen hapat, edhe hapat do të përcjellen, edhe padyshim se edhe votat janë, kështu që tash në PDK po shikohet. Këto votat është pak problematike zoti. Po nuk është kushtrim se ti je gazetar, unë në politikë, ton konstitucion që janë votat, edhe në fund po përmendën 2 janë në LDK. Po shumica është fakti edhe lista srpska nuk u deklarua bashkë kështu. Në lista srpska në asnjë moment kur nuk ka thonë jo, nuk ka kurfar shenja të kushëzimit, as nuk ka kurfar ata pjesë e koalicionit, janë qytetar të
Kosovës, që kanë jep vetimin në kuvend të Republikës Kosovës për Republikën e Kosovës. Na mund të kemi mos pajtime në shumë aspekte të së kaluarës, se si e shohim të ardhmen në Kosovë, por nuk ka dilema rreth asaj se për kënd do ta votojnë si president. Asnjë deputet në Republikën e Kosovës në qeveri nuk i thoni se gjithë infrastruktura, po them, është siguruar nga Partia Demokratike e Kosovës, por edhe nga partnerët tjerë të koalicionit, që zoti Thaçi të zgjidhet president. Pa asnjë fije dyshimi. Pa asnjë fije dyshimi. Pa asnjë fije dyshimi, po. Për zgjedhjet prezidenciale në kuvendin e Republikës Kosovës. Mirë, ju jeni në komunikim të afërt me Bashkësinë Ndërkombëtare, me korin diplomatik, me ambasadorët e akredituar këtu në Prishtinë. Përveç zotit Reichel, që është drejtor për Ballkanin, i dërguar posaçëm i kancelarës Merkel, i dërguar që është deklaruar drejt për drejt, nuk ka deklarime të zyrtarëve ndërkombëtar. Mendoni që zoti Thaçi përkrahet nga ndërkombëtarët për të qenë president i vendit? Mendoj që ndërkombëtarët e përkrahin institucionet e Republikës Kosovës edhe vendimet që i marrin ato, përfshi edhe zgjedhjen e presidentit në mënyrë të qetë, pa dhunë, në mënyrë që krijon një rezultat stabil, solid, të padyshim dhe pa kurfar më dyshje rreth legitimitetit edhe legalitetit të procesit, edhe si i tillë do të del edhe zgjedhja e presidentit tashëm Thaçi, dhe nuk ka asnjë fije. Sot do të thotë që patë edhe një takim ku farasisht isha dhënë me drejtorishën për Evropë të Francës, ambasadorën Florence Mongen, edhe ajo po ashtu e konfirmoi në sens edhe Franca, edhe BE-ja, edhe shtetet mike të Kosovës e përkrahin që Kosova të kaloj këtë një farë lloj blokade opozitare të dhunshme, edhe del me një farë faze të dialogut. Si do ta kaloni këtë blokadë dhunshme që ju e quani duke bërë zotin Thaçi që quaj unë, që quajnë BE-ja, Amerika, e quajnë dhe më thonë komplet Bashkinë Ndërkombëtare. Është evidente se në Kosovë është një krizë e thellë politike. Si do të kalot kjo krizë politike, kur në fakt funksionimi i kuvendit nuk është i mundur për një periudhë goxha shumë 4 mujore, po e quaj kështu. Funksionimi i plot i kuvendit pat gaz lotësjells ka qenë i pamundun, po ligjet janë aprovu, kuvendi është taku, nuk është se ka pasur mungesë të aprovimit të ligjeve apo të hapave që i bën kuvendi. Fatkeqësisht skenat mediale televizive botnore të gazit lotësjells kanë qenë, një pjesë e opozitës për parlamentin që do të jenë, po kjo nuk mund me ndalë punën. Edhe blokada opozitare nuk do të mund të parandalojë Thaçin president? Nuk ka se si. Nuk ka se si. Çfarë nëse mblidhen në një protestë të madhe jashtë kuvendit? Gjë që ka qenë të paralajmëruar, po them nga koluarët informacione. Shikoni, protestat e mëdha nuk mund që kanë protestat e mëdha, 10.000, 20.000 veta në LDK dhe PDK bashk e kanë 2/3 e votave. Po, dini edhe vetë kanë qenë 200, po hinë atash numrat sa kanë qenë, sa i ka sheshje, sa metra katror janë aty, po protestat për parandalim të zgjedhjes së institucionet Kosovës do të jenë të refuzuara edhe nga populli i Kosovës, do të jenë refuzuara edhe nga institucionet e Kosovës, edhe nga Bashkia Ndërkombëtare. Kush dëshiron me ditë se çka mendon Bashkia Ndërkombëtare, le të lexon intervistën e ambasadorit Ernst Reichel të dërguarit e kancelarës Merkel që ka jap sot Radio Deutsche Welle, edhe aty shihet shumë qartë se çka mendojnë miqtan gjerman, po ajo është reflektim edhe i bisedave që ka Quinti, nuk është se diçka tjetër ka thënë sekretari Kerry, kur ka thënë që kur ka folur për leadershipin e guximshëm, për dialogun me Serbinë, kur ka folur për nevojat që dhunat ndalet në parlament, dhe këto janë tema të cilat ka një farë mirëkuptimi midis koalicionit qeverisës edhe Bashkisë Ndërkombëtare, se na mujmë mos u pajtu për shumë gjëra në Kosovë, na mujmë edhe me opozitës edhe qeverisë me pas divergjenca në zhvillim ekonomik, në luftimin e korrupsionit, në shumë tema, po një sen që duhet me qenë shumë e qartë që dhunë në kuvend nuk mund me pas, nuk është normale, nuk është diçka që është e pranueshme, as do të jetë e pranueshme, edhe nuk do të jetë diçka që mund me shantazhu votimin e presidentit të Republikës Kosovës. Nuk mund të shantazhohet, po si do e bindni ju si shumicë, zoti Selimi, si do e bindni opozitën që t'i kthehet? Po e quaj kështu normalitetit. Mendoj se ka shumë mjete që janë etabluar. Është vendimi i gjykatës kushtetuese e cila ka jap një farë platforme të bisedës. Po ata pa llogarisën si fitore tyre. Ku thot gjykata kushtetuese që duhet të krijojë asociacioni, që duhet me pas kujdes qeveria që statuti të jetë konform kushtetutës, sepse disa nga parimet, si dokument politik, jo juridik, kanë qenë jo në frymën e kushtetutës. Kjo është platformë e mirë për opozitën tash të përfshihet sipas ftesës së kryeministit Mustafa dhe qeverisë Kosovës në bërjen e statutit. Është
edhe procesi tjetër i presidentes Yahyaga, ku ka ftuar të gjithë të jenë përfshim në procesin e analizës demarkacionit apo marrëveshjes së demarkacionit me Zi, në marrëveshje e cila edhe State Departamenti edhe presidenti Obama personalisht, edhe sekretari Kerry e ka quajtur si historike edhe të padyshimt, por hajde që po shikojmë edhe një herë se çka ka, po tash unë me sa po shoh kushtrim opozita po thotë dy marrëveshje s'po na interesojnë më, po dojnë as zgjedhje, edhe ne do t'im zgjedhje si liste përbashkët, tash pak a shumë u qeren letrat. Si, vetëm prit ndalo këtu, çfarë liste përbashkët? Kush listë përbashkët? Opozita ka paralajmëruar liste përbashkët. Po, opozita ka paralajmëruar. Këtë po them që opozita e ka harru marrëveshjen e demarkacionit, e ka harru marrëveshjen për themelimin e asociacionit, tash po thotë që nuk janë me rëndësi fare marrëveshjet, tash po dojmë zgjedhje. Tash, unë i pyet organizën që nuk ka për zgjedhje ju? Në 2018 do të ketë zgjedhje nacionale, 2017 do të ketë zgjedhje lokale dhe këtë vit do të ketë zgjedhje për presidentin e Kosovës. Por, çka po bën opozita me bashkimin e vet në mjetet e dhunës, në mjetet e shantazhit politik, nuk mund me forcu mirëbesimin që ata kanë njëna me tjetrën, se sa rezultate që kanë arrit me forcu besimin midis PDK-s dhe LDK-s si partner strategjik. Unë ju them se nëse ata kërcënohen që duhet patjetër me bëni zgjedhje, edhe na bëni listën e përbashkët, nuk është larg mendj se shumat ofert janë PDK me LDK me hy bashkarisht në zgjedhje, në listë përbashkët, sepse janë dy parti djasta, institucionaliste, të establishmentit politik që kërkon antarësinë e Kosovës në BE edhe NATO, se sa një kombinim i çuditshëm, një himer e një partie nacionaliste socialiste me dy parti rajonale djastiste, të cilët ndoshta janë bashku për pushtet, por të cilët nuk kanë llojin e partneritetit. Se Selimi një çështje të tillë, pse arrogante ndaj opozitës? Cila arrogancë? Pse i thoni rajonale partive? Pastaj vendonin nacionaliste, socialiste i quani. Kjo është projektim i votave që cilët kanë të numëruar në KQZ. Dhe me thonë, unë nësë po thonë kur gjë jashtë asaj se që ka verifikohet nga ti si gazetar nëse shkon KQZ se ku janë votat e LDK-s dhe PDK-s edhe ku janë votat e disa partive tjera. Mire, unë kam fjallën për gjuhën, a është një gjuhë që paka shumë e nxekë situatën. Ka të folë kushtin pas zotin. Unë me grutajme kanë të shetit në qytet, ku më kanë rokë me vo, ata tjerë gjujnë gazlot sjellës, kjerën e abrashit ministrit gjujnë me hekra dhe me gur, dojnë me kallë me molotova policin, edhe tim të full për gjuhën arrogante, që unë i qua dy parti rajonale, edhe tjetërën që qua socialiste dhe nacionaliste, ata që vetën socialist, edhe që vetën nacionalist, kërë që unë po thëmë, që është fakt, nuk po përdori dhunë verbale, nuk po jëm shantazhues, edhe kërkom për qeverisë nuk e keni po as të ushajt, as të ofendu, as të përdor llojin e dhunës edhe torturës mentale që janë të përtitu qytetarët e Kosovës tash e shumë javë muaj. Kur del dikush dhe thotë ja si une, ja kur qysh tjetër, ja kena me kallë këtë vend, kjo zotni është arrogancë. Jo veç arrogancë. Kjo është domethënë kërcënim i rendit edhe kushtetueshmërisë të Republikës Kosovës. Po besoj që veprimet e subjekteve politike opozitare kanë patjetër edhe dhuna ka marrë përgjigjen e duhur, qoftë nga media, qoftë nga përfaqësuesit ndërkombëtar, qoftë nga ata që marrin mendim neutral, por ideja është një komunikimi të përbashkët. Komunikimi i përbashkët duhet të ketë një ofrim. Ju thoni se jeni parti institucionaliste. Absolutisht. Edhe partnerët keni parti institucionaliste. Ofrojeni opozitën. Apo kujton, apo ta mërmenja, tash sinqerisht pak u far cinizmi, pak u far... Mund të përdorësh atë cinizmi. Jo, ti mos përdor cinizm, apo ta mërmenja që oferta për dialog e PDK-s dhe LDK-s edhe koalicion të qeverisës ndaj opozitës nuk o bonjën 25 milion herë deri tash, edhe që nuk o refuzu në mënyrë konsistente që na... e sinqert me bisedu, do të thonë, sot prapë ekziston oferta, e janë në komisionin për draftimin e statutit të asociacionit, edhe e janë në komisionin për analizën e demarkacionit, marrëveshjes për demarkacion. Çka ka qenë përgjigja dje? Jo, nuk dojnë ekspertat jashtëm, jo, nuk i pranojmë, jo, dojnë as zgjedhje. E po tash, zgjedhje me shantazh politik nuk mund të pas, sepse prapë tha ambasadori Reichel i kancelarës Merkel sot. Nëse këta bojnë shantazh sot për zgjedhje, çka bëhet mas një viti, që dikush tjetër me bëni shantazh tjetër, ose mas 2 vjete, ose mas 3 vjete, nuk mund me qenë precedent të na ligjor që një grup minoritar, pri më pak se 1/3 të deputetëve, për shkak se kanë një program politik, shantazhojnë krejt kombin edhe krejt shtetin me zgjedhje ose bëhet kështu, ose kena me kallë Republikën. Kjo nuk është diçka e cila është e pranueshme si metodë politike kushtrim. Ekziston një situatë e vështirë.
politike. Shumë e vështirë. Ajo, absolutisht, është shumë e Jemi vështirë, viktima nuk gjithë besoj, po, qytetarët. nuk besoj që dikush është ka mbetur ana që nuk e di çfarë situate politike është. A humb pak, a e zbeh legitimitetin e zgjedhjes një presidenti, i cili duhet të jetë një figurë, po e quaj kështu moralisht unifikuese, jo ligjërisht, për arsye se nuk paraqit askund. Për zotin Thaçi, e humb pak a shumë legitimitetin kur vjen me një krizë të tillë politike dhe duhet zgjedhet. Besoj se në sistemin demokratik reprezentativ, uniteti përfaqësohet me votat e përfaqësuesve të popullit. Do të thonë, në Republikën e Kosovës, nëse në Kuvendin e Kosovës, 2/3 e deputetëve, shumica absolute, janë në kvorum, janë në sallë, edhe me shumicë votash zgjedhet presidenti, kjo është uniteti i popullit. Është Thaçi figurë unifikuese për Kosovën? Mendoj që në Republikën e Kosovës, Thaçi është figura më unifikuese që ekziston në spektrin politik. Është i përkryer, jo, veç Zoti unë me qenë i përkryer, do me thonë të na politikant kanë pas karriere të gjata, kanë pas mundësi me gabu, edhe me përmirësu gabime, po është figura më unifikuese që është sot në spektrin politik, është, sepse është edhe me votuara, edhe tek e fundit, edhe me koalicionin që e bë me LDK-n, edhe në raste tjera ka treguar se nuk ka ndonjë problem me qenë zemër gjërë edhe me qenë ko bashkëpunus me gjithë spektrin politik. Do ishte reprezentativ ashtu si që ka qenë zonja Jahjaga, jashtë vendit? Mendoj se nëse shifni agjendën e Zotit Thaçit si ministri punët jashtëm, në agjendën një vjeçare, kudo që ka shku ka taku ju vetëm homolog ministrat jashtëm, po edhe prezidentet, edhe kryeministrat, edhe kryetarët e kuvendit, do me thonë, ka qenë i pritur jo vetëm në nivel të një ministrit të thjesht, po si një figurë të rëndësishme të politikës balkanike. Edhe si e tillë, unë besoj që do ta fuqizonte pozitën. Edhe përkundër gjykatës speciale e raportit dikmarit ku përmendën Zoti Thaçi? Në gjykatë speciale tash që përmendën 215 milion emra, edhe është e qartë që një pjesë... Nuk është zonja Jahjaga aty? Zona Jahjaga nuk është, sepse nuk ka qenë në luftë cili dere UÇK-s, ka qenë e re, është e qartë që një pjesë e qëllimit të Zotit Martit ka qenë njollosja e leadershipit të Kosovës, sepse me njollosjen e leadershipit të Kosovës o njollos lufta, me njollosjen e luftës njollot Republika Pavarur e Kosovës. Tash shqyr po krijohet një instrument që me hek, jo shqyr se është kjo e mirë, po është dashur me kriju një instrument, domosdoshmëri me i hek këto rreth të dyshimit ndaj disa prej personave të cilët me gjaz do të kenë akt padi prej prokurorit special. Ju jeni të bindur se Zoti Thaçi do bëhet president? Unë thash edhe një herë, debati nuk është se a do të jetë Thaçi president, po çka do të bëjmë na deri në 2018-ën, se si do të përfundojmë investimet me Kosovën C, që të sillen 12.000 vende të punës në energjetik, se si të përfundojnë projekte të tjera investive, se si koalicioni shumë i mirë edhe i qelluar, edhe i fort, edhe strategjik midis dy partive të qendrës së djathtë, PDK-s dhe LDK-s, të jetë i tillë që të gatshëm të futen edhe në listë përbashkët. Unë thash që ma përpara futen këto dy janë në listë përbashkë, se sa që këta tret futen bashkë. Kjo do me thonë prapë përqendrojmë në kësaj fjalisë. A le boshllëk të madh Zoti Thaçi në Partinë Demokratike të Kosovës? Lën boshllëk enorm, por shqyr është partia vetme që ka shumë figura, po shifte edhe për mbledhjeve të kryesisë edhe si tilla, është parti me vërtet multipolare që ekzistojnë shumë shtresa të shoqërisë për krahin, shumë përfaqësues të atyre shtresave, nuk janë vetëm ish ushtarët të UÇK-s, po gjatë viteve ka pasur edhe prurje, njerëz të ri, qytete të reja që në fitu në zgjedhje lokale, edhe si e tillën mendoj se është ndoshta më e mira e pajisura ta mbush një boshllëk evident që mbetet pas tërheqjes së Zotit Thaçit nga pozita kryetare. Kush e pason Zotin Thaçi, Zoti Selimi? Do e pasoj Zoti Veseli? Unë mendoj që tash jemi sinqert, Zoti Veseli është në pozitën më të mirë të jetë pasues i Zotit Thaçit, po unë nuk jam kryesi. Unë besoj se do të jetë pasuesi i denjë, sepse ai ka qenë i nominuar si nënkryetari i partisë nga antarësia PDK-s, zëvendës kryetari i partisë, zëvendës president, edhe nëse antarësia PDK-s me një vot shumë të solide në kuvendin, në konventin e PDK-s, pastaj Këshilli i Përgjithshëm dhe kryesia e përkrahin, atëherë që aty fshihet se është i denjë dikush nuk është. Unë besoj se ai, po edhe shumë persona të tjerë janë të denjë për pozitat e leadershipit në PDK. Ne dua një përgjigje sinqert nga ju për fund për ta përmbyllur këtë intervistë të Zotit Selimi. Zoti Thaçi e le vakant pjesën e leadershipit Partisë Demokratike të Kosovës, por e le edhe pozitën e ministrit jashtëm. A do të jetë Zoti Petrit Selimi ministër
I ardhshëm Jo, i Republikës Kosovës. shikoni, me dëtet nuk më përgjigje sinqert, sepse këto tash vendosin strukturat partijake se bashku me kryeministrin, i cili formalisht i nënshkruan vendimet, edhe zamës kryeministrin i cili do të bëhet president, edhe unë besoj se une edhe shumë njerëz tjerë jemi në pozita shumë të mira çka kemi bërë deri tash, se çfarë pozita do të luajmë tash mas 3 vjetë, mas 5 vjetë, kjo nuk varet gjithnjë Mund të ketë rokad tek Ministria e Jashtme me LDK-n? Besoj që po fliten shumë opsione. Unë do të dëgjoj për gazetarëve si ti, më shumë se sa që po dëgjoj prej bisedave të brendshme, po sido që të jetë do të jenë periudha interesante ku mendoj që zgjedhja e Thaqit si president, pastaj kompletimi i kabinetit të ri qeveritar, do të jetë një shtyrje e re për Kosovën për 2 vjet të ardhshme. Mos shkosh bashkë me Thaqin edhe ti? Pra po them, është bisedë që do të është mes meje dhe Thaqit. Po mirë, s'është keq ta di edhe opinioni publik, nëse ka diçka. Po tash edhe unë ty s'po të pyes çka kemi pasi karrierë tonë mas 1 vjetë, mas 1 muaji, mas 3 muaj. Jo, mund të pyesësh. Çka kemi bërë, kemi dalë. Kontratën e kam me Klan Kosovën ende. E më të ofru dikush më shumë? Po si dihet? Po, pse si dihet? Nuk i dihet. Nuk e dihet, s'po spekulojmë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e magazines. Faleminderit edhe për pyetjet e mira që i bani sot. Faleminderit. Ka njerë po provokon. Çka më bën, punë kemi ato. Këtu nuk përfundon në edicionin e sotëm i Infomagazines në këtë bisedë me zëvendësministrin e jashtëm dhe përfaqësuesin e Partisë Demokratike të Kosovës Petrit Selimi, i cili sot shpalosi goxha shumë ekskluzivitete kur flasim për zgjedhjen e presidentit. Një pikë tjetër e ndihshme gjatë kësaj jave ka qenë edhe çështja e Enver Hasanit, në konfirmimit të akt akuzës nga gjykata themelore. Cila është e vërteta për ish kryetarin e gjykatës kushtetuese, çfarë thot pala mbrojtëse me që ajo ka qenë e heshtur gjatë kësaj periudhe kohore. Bajram Tmava, avokati i Enver Hasanit, pas pak në studion e Infomagazines, qëndroni edhe më tutje me neve. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazines për të trajtuar një çështje shumë të ndihshme, kur bëhet fjalë për ish kryetarin e gjykatës kushtetuese të Kosovës, zotin Enver Hasani, një konfirmim i akuzës në fakt periudhës fundit kohore për çështjen e gjyqtarit ndërkombëtar Robert Caroline ka zënë vend pak a shumë edhe në diskursin politik kur i referohen me qëndrimeve, sidomos të opozitës, ato që kanë deklaruar në fakt se është konfirmuar kapja e gjykatës me konfirmimin e akuzës për ish kreun e gjykatës kushtetuese. Sot për herë të parë do flasim me palën mbrojtëse Bajram Tmava, avokati Enver Hasanit, i ftuar i sotëm i Infomagazines. Zoti Tmava, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjes. Besoj që do kemi çfarë t'ju shpalosim shikuesve. Këtë çka keni problem nuk ka. Absolutisht. Sa i përket aspektit profesional të mbrojtjes. Mirë, çfarë thotë mbrojtja për konfirmimin fillimisht të akuzës për zotin Hasani? Si e morët ju? S'pari zotni kushtrim, po më duket që nuk është e rastishme. Edhe pjesa e parë e programit, edhe pjesa e dytë e programit, pasi që kanë të bëjnë dyjat me presidentin. Si ashtu? Kjo e dyta ka të bëjë me një dekretim të gjyqtarë ndërkombëtar, ndërsa ajo e para ku ishte mysafir zoti Petrit Selimi, kishte të bëjë me përzgjedhjen e kryetarit të ri. Po cila është e përbashkëta këtu, vetëm se bëhet fjalë për president? Përbashkëta është se kemi të bëjmë me presidentin, apo me institucionin e presidentit. Ndërkaq për sa i përket asaj që paralajmërova akuzave, unë nuk mund të konfirmoj se akuzat kanë hyrë në fazën e gjykimit. Ashtu si që të tjo akuzat janë në fazën e konfirmimit. Është fakt që ne po i referojmë qëndrimit të prokurorisë dhe gjykatës që ka pas një ditë më herët. Në fakt edhe lajmet dhënë nëpër media. Një fakt është prezent, është fakti pa kontestueshëm, që akuza është vetëm një akt iniciues për gjykimin e një çështje. Derisa gjykimi nuk merr formën e prerë, gjithmonë ekziston parimi i prezumimit të pafajësisë. Është fakt që janë ngritur 2 akte akuza ndaj zotit Enver Hasani. Një akt akuzë ka të bëjë me periudhën kohore, derisa ka qenë në Universitetin e Prishtinës në cilësinë e rektorit, ndërkas akt akuzë e dytë ka të bëjë me periudhën kohore si kryetar i gjykatës kushtetuese. Reagimi i zotit Hasani në rrjetet sociale edhe në komunikim drejt për drejt me media ka qenë i ashpër, sidomos në raport me vendimin e fundit, ka quajtur një shtet totalitar. Pse pikërisht tash,
po ndodh kjo akt akuzë ndaj zotit Hasani, duke ditur që zoti Hasani megjithatë është marrë me çështje shumë të ndihshme dhe kruciale përse takon jetës politike dhe jo vetëm këtu në Kosovë. Unë në cilësinë e avokatit mbrojtës ekskluzivisht, edhe opinionin e juaj të nderuar audiencën, do ta njoftoj lidhur me bazat, provat në cilat mbështetet akt akuzë. A ka bazë fillimisht? Spari, akt akuza e parë, e cilja ka të bëjnë me një kontratë e lidhur me 5 dhjetor të vitit 2008, që i referohet përkthimit të librave profesionale nga gjuha angleze në gjuhën shqipe, e lidhur me institutin ndërkombëtar ISN të Tiranës. Unë mendoj se ajo akt akuzë nuk do të ketë prova qëndrueshme për të vërtetuar përgjegjësia e zotit Hasani në procedurën e mëtime. Kemi të bëjmë me një kontratë e lidhur pas procedurës së tenderimit, procedurë e cila ka shkuar në procesin e prokurimit në mënyrë të rregullt. Janë përcaktuar kushtet, është nënshkruar kontrata, është dorëzuar kontrata dhe kontrata e parë. Kemi të bëjmë me 1000 fjalë për 1000 fjalë për 12,6 euro. Ndërkaq, siç pretendon akuza, ne në 17 të ndryshua dhe në vend të parimit apo principit për pagesë fjalë është precizuar karakter. Këtu janë dy dilema shumë të mëdha. Kush e ka bërë ndryshimin asaj dispozite të nenit 17. Akt akuza bazohet në postën elektronike, në korrespondencën që është zhvilluar në mes personave përgjegjës në Universitetin e Prishtinës dhe përfaqësuesve të autorizuar të institutit në Tiranë. Kontratën e ka nënshkruar drejtori i prokurimit në Universitetin e Prishtinës. Kur flasim tek pika e dytë, për arsye se le të jemi pak më komunikues edhe me opinionin publik, mos flasim me terme shumë profesionale, zoti Tmava, duke ju respektuar natyrisht edhe si avokat dhe profesionist që jeni, për rastin e nënshkrimit edhe çështjes së presidentes në fakt. A qëndrojnë dyshimet e prokurorisë? Shiqoni. Kjo akt akuzë e dytë është akt akuzë shumë më skandaloze se akt akuzë e parë. Pse? Pse është më skandaloze? Nga shkaku se është për habi, se si përputhen datat e aktvendimeve për fillimin e hetimeve. Edhe të rasti i parë, edhe të rasti i dytë, fillimi i hetimit është me datë 14 prill të vitit 2015. Do të thotë, nuk janë këto dy data rastësi. E njëjta prokuroria speciale, prokurorët e ndryshëm bin 2 aktvendime kur do të njëjtit person për zbatim të hetimeve. Çfarë do të thotë kjo? Me fjalë tjera. Kjo me fjalë tjera do të thotë që prapa perdes diçka fshihet. Çfarë fshihet zoti Tmava? Unë nuk e di çka fshihet. Zoti Hasani ka dyshimet e veta, të cilat janë dyshime shumë parimore. A do t'jenë ato dyshimet vërteta, apo nuk do t'jenë, koha do t'a vërtetojnë. Mirë, ajde po i kthehemi, flasim më konkretisht, zoti Tmava. Hakmarrja e ka quajtur zoti Hasani. Hakmarrja ndaj tij. Unë ato nuk e di. Po quaj kështu publikisht ka folur. Unë ato, ai e mbron tezën e vetë që ka hakmarrje, i paraqet edhe dyshimet cilat e bazon atë hakmarrje. A është politik në pyetje këtu diçka zotit Tmava? Edhe ata është politik, apo jo, nuk është e imja për me vlerësu, është e zotit Hasani, cilo shumë a kompetent se une, për ta vlerësua pozitën e ti. A është pozitë e ti ekskluzivisht juridiko-penale, apo ka të bëj me një konotacion politik? Pse ndoshta ka të bëj me konotacion politik? Ju lutem, prokurori ka bo a kërkes për zbatim të hetimit jashtëzakonshëm. Ajo kërkes është drejtua në gjykatë. Gjykata ka formua kolegjin ashtu si pas ligjit prej 3 gjyqtarëve. Mes natyre 3-ve ka qenë edhe një kryetar i atij kolegji që është ta zbatoj hetimin e veçantë. Ta dëgjoj zotin Karolan cilësinë e dëshmitarit. Është tentuar mu zbatue. Është kërkuar më zbatimi, më themi procedurës për shkak të imunitetit duke u thirrur në nenin 117. Nenin 117 ju lupit është i qartë. Unë do t'ja u lexoj. Edhe audiencës
e ka marrë me qëllim Kushtetutën e Republikës të Kosovës, i cili është akti më i lartë juridik. Do ta lexoj edhe në jenin 17. Le të vlerëson vetë opinioni publik, a bjen desh çështja e Zotit Hasani me nenin 17 apo nuk bjen desh. Akoma gjykata nuk ka vendos për sa i përket kërkesës për heqjen e imunitetit. Derisa ekziston një kërkesë për një hetim të jashtëzakonshëm. Ai hetim i jashtëzakonshëm akoma nuk është përmbyll. Atëherë, edhe për këtë akuzë e cila është ushtruar në gjykat me datë 13 janar 2016, është këtë akuzë që me siguri ka me e përjetuar fatin e hudhjes. Mirë, Zotit Tmava, ju po shfaqni jeni shumë i dyshim ndaj procedura, ndaj funksionimit të sistemit, në fakt, në një situatë të tillë. Kjo do të thotë se nuk jeni shumë besim në sistemin e drejtësisë se mund të trajtojë këtë çështje me drejtësi? Ju lutem. Kur ndaj Zotit Hasani, që ka përfaqësuar institucionin më të lartë, për sa i përket lishmërisë, dhe për sa i përket zbatimit të ligjit, veprohet kësaj, atëherë paraqitet pyetja se çka do të ndodhë me qytetarin e rëndëmt. Ju lutem. Nuk mundet askush me inicu procedurë penale derisa kërkon personi i caktuar që është nën të drejtën e imunitetit. Në 117 i Kushtetutës Republikës Kosovës është jashtëzakonisht i qartë. Gjyqtarët e gjykatës kushtetuese gëzojnë imunitet për vendimet të cilat i marrin në kuadër të autorizimeve të tyre. Vendime dyjat, të cilat janë ndërmarrë lidhur me gjyqtarë ndërkombëtare sipas kërkesës së presidentes, janë nga fushveprimi i gjyqtarit të gjykatës kushtetuese, respektivisht nga fushveprimi i kryetarit të gjykatës kushtetuese. Kështu që nuk mund të inicohet procedura. Në vërtet, një organ është dashur të vendosë, a është kërkesa e drejtë për heqjen e imunitetit të Zotit Enver Hasani apo nuk është e drejtë. Derisa një kërkesë e tillë ekziston, gjykata apo prokuroria nuk ka mund ta zbatojë. Në këtë akuzë thirrjet është kërkuar një mendim i Këshillit për Legjislacion, i Komisionit për Legjislacion nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Ku mundet Këshilli për Legjislacion me dhanë mendim lidhur me imunitetin e gjyqtarit të gjykatës kushtetuese? Lidhur me këtë imunitet mund të vendosë vetëm presidentja. Po shoh, a duhet ketë në fakt zinxhir përgjithsisht edhe presidentja në këtë rast për arsye se ajo është ende lidhur. Ai nuk është vlerësimi jem për me komentuar çështjen e përgjithshme. Jo, shumë rëndësi në fakt. Ju lutem. Ato janë organe tjera që do të shiqojnë se presidentja ka bo kërkesë normale. Ajo kërkesi është drejtu gjykatës. Dhe presidentja i ka besuar institucionit. I është drejtu gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka dhënë verdiktin e vetë, edhe tash ajo atë verdikt e ka zbatuar. Mira, do të kërkoni përgjegjësi ndaj gjykatësit ndërkombëtar Caroline, sepse letra e tij për mos prezencë në seancë për kërkesën e Vlanit Zotit Tmava është fakti kryesor kundër Enver Hasanit në këtë rast. Zoti Hasani kërkesën e Zotit Karolan, lidhur me papranueshmëri në vendimin që do të mirret, e që ka të bëjë me 8 gjyqtarë ndërkombëtarë ka refuzuar. Dhe ai akt vendim është në kuadër të autorizimit të kryetarit të gjykatës supreme. Unë nuk e di se çka do të veprohet me Zotin Karolan edhe me 2 gjyqtarë tjerë të cilët janë zgjedhur, po në atë paketë kur është zgjedhur edhe Zoti Karolan. Mirë po, me besim të plot dhe në bazë të asaj, çka unë posedoj në dosjet lëndës. Kjo çështje penale ndoshta do zgjat, por në fund do të dalin fitimtar. Fitimtar do të dalin. Është i pavajshëm, më thoni. Sipas meje, gjyqësia, gjykata, pas zbatimit procedurës prova do të vërteton se Zoti Hasani do deli pa fajshëm. Dispozite në një 58 është e qartë. Prokuroria i pushon hetimet për 3 arsye. Arsyeja e parë është amnestia, arsyeja e dytë ndoshta në një palë procedurë, ndërkohë vdes, dhe arsyeja e tretë është çështja e imunitetit kur dikush thirrët dhe vërtetohet. Mirë, ka padur shumë reagime dhe shumë spekulime, po i referohen pak edhe çështjes politike. Ju jeni avokat dhe i komentoni çështjet që e preokupojnë sistemin e drejtësisë, por me do e mos e kam të ndërlidh, a është pushteti, a është vënë pushteti pas Zotit Hasanin në këtë rast? Patjetër e kam të pyes, Zotit Tmava.
Cili është mendimi i tij? Unë jam zot një kushtrim. Po shoh që ju po insistoni mu gjithsesi të më veni Jo, përfaqësoj zotin Hasani. Edhe në fushën e politikës. Vini avokat. Zoti Hasani ka shumë përvojë më të madhe se unë në çështjen politike. Ka anulu edhe aso vendime cilat i din opinioni. Ka rëzuar edhe president. Ja, ato nuk e di. Po ka rëzuar se ka qenë Ka rëzuar, po ndoshta ka pas bazë ligjore. Po mirë po. Unë nuk thash që nuk ka pas. Po thash ka bërë vendime të mëdha. Zotni kushtrim. Për mua është absurde, është brengose dhe shqetësuese. Kështu si veprohet. Përpara në atë kohën e monizmit, ka egzistu kur ishin rastet të tilla, rastet të cilit keshin pesh. Revolucioni i hanë njerëz të vetë, i hanë bitë të vetë. Kësisoj tani nuk duhet të veprohet. Kështu po bie që zoti Hasani qenë ka viktim. Unë si pas mendimit tim, zoti, kemi me vërtetuar në procedurën gjyqësore që zoti Enver Hasani ka është viktim. E cilit klan është viktim, apo i cilës orientim politik, ato nuk e di. Jo, po i bika që pas ka më shumë klane dhe orientime politike që po e... Pa i për atë nuk ka nevoj me njoftu opinioni se opinioni. Unë jam këtu në pozicion të bëj pyetje, zoti Tmava, ju të përgjigjen. Po ju lutem nuk ka nevoj me informu opinioni dhe me vërtetu. Mjaftojnë ngjarjet që po ndodhin në Kosovë dhe mu vërtetu a ka klana nuk ka. Jo, po në raport me zotin Hasani, për arsye se klanet gjithë e dinë se ka, po në raport me zotin Hasani. Me siguri ka në raport me zotin Hasani diçka, me te është tu e ndodhë. Që është tu e ndodhë me te mas mirë e dinaj? Do të ishte mirë në base zotin Hasani ta kemi në studio. Unë e kisha pas dëshirë, bashku me zotin Hasani me pas një hapësirë dhe bashkaresh me sqarue. A i me sqarue çështjen e implikimit politik në çështjen Hasani, unë me spjegu çështjen e provave materiale, ekziston përgjegjësia penale e tij apo nuk ekziston. Mirë, hajtë po i referohem edhe një çështje. Ish avokati i popullit Sami Kurteshi ishte ai që inicoi rastin me zotin Kerol. Tani më zoti Kurteshi i takon një subjekti politik. A ka këtu ndërlidhje diçka, dyshime? Unë ato avokati i popullit ka drejt me hetu rastet të caktuar. Me kushtetut një drejt e tillë e ka. Edhe çdo qytetar apo çdo institucion që heton që ekziston një veprim i kundërligjshëm është i detyruar me paraqit rastin të organet kompetente. Unë te avokati i popullit nuk kam ndonjë provë apo në ndyshim me cilin mund të vërtetoj se ka pas diçka kundër zotit Hasani. A ka pas ai në mbrëpavi diçka tjetër? Avokati i popullit nuk ka pas, është mirë ai të sqarohet. Unë e kam marrë kërkesën e avokatit popullit, e kam shqyrtu kallëzimin penal, i kam shqyrtu edhe bazueshmërinë në cilat është mbështet kallëzimi penal, dhe për mua ato kanë qenë ndoshta në aspektin procedural në rregull. A është dëmtuar imazhi i tij i zotit Hasani me këto dy akuzat? Unë besoj që vetë që është iniciuar një procedurë penale, si do kudo, pavarësisht prej asaj që nuk kemi akoma procedurë të zbatueshme, ashtu si ligje shifet me procedura ligjore, deri diku imazhi vehet në pyetje. Sepse ekzistojnë edhe te popullata apo te opinioni dyshime të caktuara, që ndoshta ky është i tillë ashtu siç pretendon prokuroria. Mirë po, prokuroria për çdo pretendim duhet ta vërtetoj bile. Ligji thot, akta akuza duhet ta tejkaloj pragun arsyeshëm. Këtu s'ka prag të arsyeshëm. Jemi në 10 sekondat e fundit të këtij emisioni. Zoti Tmava është i gatshëm dhe a ka bashkëpunuar zoti Hasani me drejtsinë në këtë situatë? Zoti Hasani, unë jam kyç në kohë të fundit si avokat mbrojtës, ato që kam kuptue unë nga shkresat e lëndë, zoti Hasani ka bashkëpunu me drejtsinë. Zoti Hasani është i thirrur dhe më tepër me të bashkëpunoj me drejtsinë, i është përgjegjës ftesës së gjykatës, ka prit një kohë të caktuar në korridorin e gjykatës, është shtyje seanca dëgjimore për të zbatimin e të usisë veçan nga shkaku se gjyqtari Karolan nuk ka qenë këto për të dëgjuar, është caktuar seanca në fund dhetorit që prapë s'ka mund të zbatuar. Jeni të bindur në pafajësinë e tij? Që është çështje shumë subtile, me thonë jam i bindur. Ne jam i bindur që provat nuk vërtetojnë fajësinë e zotit Hasani. Zoti Tmava, faleminderit shumë që ishit pjesë e magazinës. Dhe faleminderit edhe ju që na keni ndjekur deri në këto momente. Vazhdoni të klikoni KlanKosova.tv për informacionet më të reja. Ne takohemi të hënën. Mirëmbëjtje deri atëherë.